në Prizren, ku ka rritur të gjej një sasit të konsideruashme të lëndëve narkotike. Operacioni i bastisjes dhe kontrolit ka vazhduar në tri lokacione dhe si dëshmi materiale janë sekuestruar një shumë parash, kompjuter dhe qeset të mbushra me narkotik të lojit kokain, si dhe një peshore digitale. Pesha e përgjithshme substancës narkotike e dyshuar për kokain është 79.69 gram, e që vlera e tregut si pas raportimeve arrin rrëdh 7.000 e njofton policia e Kosovës. Pas janë dërmar këto veprime policore me vendim të prokurorit kujdesar, dy personat e dyshuar janë daluar për 28 orë, përderisa jetimet janë duke vazhduar nga antidroga në Prizren.